Opozita e re në parlament dhe majoranta kanë vendosur që të jenë pjesë e Komisionit të Reformës Gjedhore. Madje tashmë kanë bërë dhe propozimet e para duke kërkuar që Komisioni të ketë 10 antarë nga 18 që ishin parashikuar. Grupet e reja parlamentare të opozitës do të përfaqësohen nga Rudina Hajdari, Andi Përmeti, Ralf Gjoni dhe Nimet Musaj, ndërsa një nga kërkesa do të jetë ndryshimi i sistemit zgjedhor. Ne kemi kërkuar që objekti nga thjesht adresimi i rekomandimeve të OSB Odirit të pasqyroj edhe një hapje të debatit mbarkombëtar, politik, publik, përsa i përket ndryshimit të sistemit zgjedhor, sepse besojmë fort se baza e të gjithë këshiave janë ndryshimet kushtetuese të 2008-s. I pyetur për mundësinë e zgjedhjeve të parakoshme, Gjoni tha se do të ishte dakord nëse kjo do të shërbente ndryshimit të sistemit. Nuk është në një katastrofe madhe dhe në një tragedi e madhe nëse zgjedhjet shtyhen, jo për shkak të frikës që po mbillet sot nga opozita në rrugë për shkatrime, për djegje, për kërcënime, por nëse shtyrja e zgjedhjeve i shërben ndryshimit të sistemit zgjedhor. Gjoni shtoi se faktorë të caktuar i kanë kërkuar formimin e një partie, por fokusi sipas tij mbetet reforma zgjedhore. Vetëm pak ditë më parë Partia Socialiste propozoi që Komisioni i Reformës Zgjedhore të kishte mandat deri më 28 nëntor.